Tek leja e shfrytëzimit, të gjithë nënpunësit e bashkive janë shumë kujdesshëm, sepse përndryshe i thon burgut hapu në qoftë se miratojnë shfrytëzimin e një godine që nuk ka respektuar lejen e ndërtimit. Sepse faktikisht ajo që ndodhi në Durrës, përtej atyre që thuan dhe sërthuan në propagandën mediatike dhe politike, është historia e godinave që i përkasin kësaj kategorie që po flas unë. Nuk janë shëmbur në Durrës dhe nuk janë dëmtuar në strukturë. Godina që kanë respektuar parametrat e lejes ndërtimit. Janë shëmbur dhe kanë sjell viktima godina që në lejen e ndërtimit janë 3 kate dhe në realitet vajtën 8 kate. Vit pas viti, shto ujë, shto miell, apo godina që u morën për 5 kat dhe u bën 10 kat. Ato morën jetë njerëzish. Tani dhe e treta nuk mund të funksionojë dot. Jashtë përgjegjësisë penale ky sistem që ka sjell gjyqimin e shtetit në të gjitha rastet ku shteti ka tentuar të marrë masa. Sepse zhvilluesit mbasi kanë shkelur me të 4 gjymtyrët e tyre lejen e ndërtimit dhe janë vënë përpara një kontrolli dhe një vendimi të inspektoriatit përkatës për shëmbjen, kanë vajtur në gjykat dhe faktikisht me gjykat kanë gjyqëzuar shtetin duke marrë edhe legalizimin e palishëm, por të urdhëruar nga gjykata të shtesës. Kam parasysh një shembull tipik këtu, shumë pak metra larg nga drejtoria e policisë në Tiranë, një pallat me 4 kate shtesë, për cilin u bë një betejë ligjore mes policisë, inspektoriatit dhe zhvilluesit, dhe në fund policia dhe inspektoriati u turpëruan në sallën e gjyqit. Dhe zhvilluesi përqeshi shtetin edhe vazhdoi punën. Prandaj, pas këtij ligji, ne duhet të kalojmë normat e reja në kodin penal që ngarkojnë me përgjegjësi të drejtë për drejtë të gjithë zinxhirin, në mënyrë që t'i bëhet shumë e qartë arkitektit që në momentin kur zhvilluesi cënon veprën e tij, sepse është autori arkitekti, ai nuk mund të bashkëpunojë më me zhvilluesin, por duhet të sinjalizojë shtetin, siç prezumohet se duhet ndodhë në gjithë botën, po natyrisht këto gjëra nuk imagjinohen në Gjermani apo në Francë. Po kështu konstruktori, po kështu kolaudatori dhe supervizori. Dhe pa diskutim dhe zhvilluesi. Dhe nuk mundet dot që gjykatës të lihet diskrecioni që të fillojë të hyjë në tematikën jo po a është e rrezikshme apo s'është e rrezikshme shtesa. Shtesa e rrezikshme pa rrezikshme është shkelje e ligjit. Dhe është një shkelje e ligjit që sjell e para cënimin e sigurisë juridike të pronës atyre që e kanë bler atë godinë. E dyta sjell përfitim të palishëm ekonomik dhe financiar në kurriz të qytetarëve. Prandaj, ky aspekt është i domosdoshëm për të plotësuar këtë kornizë dhe në fund nuk mundet dot që sistemi ta mbrojë ndërtuesin që zhvillon jashtë lejes ndërtimit dhe shet metra katror të palishme, duke vendosur në ligj
një konfuzion total mbi çfarë duhet bërë me të ndërtesë. Nuk mund të ketë ndërtesa që janë gjysmë të ligjshme, gjysmë të paligjshme. Në momentin kur ti ke marrë leje për të bërë 5 kata dhe ti bën 6, ndërtesa është e gjitha e paligjshme. Nuk mund të jetë që të prishet kati i 6. Jo, nuk prishet kati i 6, sepse të prishet katin e 6 do të thotë të hysh në një histori që nga i pamja ekonomike, nga i pamja inxhinierike, nga i pamja e kohës, e stër mundon shtetin, ndërkohë që ndërtuesi duke hyrë asnjë gjë më këmbë. Edhe në rastin kur prezumojmë se kjo mund ndodh, por gjithë historia e procedimeve gjyqësore ka treguar se kjo nuk ndodh, sepse KÇK-ja asnjëherë nuk e ka lejuar këtë gjë. Përkundrazi, KÇK-ja gjithmonë e ka gjyqëzuar shtetin dhe ka favorizuar ndërtuesin. Prandaj, ajo çka duhet bërë taksative është që çdo volum i ndërtuar për qëllim fitimi, pra flasim për banesa, për godina, në shumë njësi, flasim për shtëpitë e njerëzve në fshat, duhet ose shëmbur, ose sekuestruar për qëllime sociale. Nuk mund të jetë më pronë e atyre që e kanë ndërtuar. Dhe vetëm mbyllja e këtij cikli do të bëjë që më në fund në Shqipëri ne të kemi ndërtime që janë në përputhje me ligjin dhe me të gjitha normat e planifikimit dhe me të gjitha normat e ndërtimit. I rroft këtij parlamenti që 3 dekada me radhë ka kaluar ligje për planifikimin urban, për zhvillimin e territorit, për kontrollin e territorit, i rroft i shteti që 3 dekada me radhë ka vijuar të bëj luftra për të vënë në kontroll territorin, kur në fund ditës ata cilët janë problemi kryesor, që janë ata që ndërtojnë për qëllim fitimi, kanë përfituar në mënyrë marrë mundse në kuris të gjithëve, duke cënuar hapësirën urbane, duke cënuar cilësinë e jetës komunitetit, sepse tjetër cilësi jete ka në një zonë ku ndërtohet si pas normat planifikimit dhe tjetër cilësi jete ka në një zonë ku ndërtohet jashtë normat planifikimit. Sot, me drejt, shumë kush qahet për transformimin maramëndës të hapësirave të parkimeve nën godina në dyqane. Dhe për ato shkallët që shkojnë poshtë, duke e kthyer parkimin dyqan, por dhe duke cënuar sigurin e godinës. Për kthimin e kadreve të para të pallatet vjetra në njësi tregtare. Ama nëse sot është shumë vonë për t'i kthyer të gjitha në gjendjen e mbarshme, sot është koha për të mos lejuar që këto fenomenet vazhdojnë të mbijetojnë edhe pas asaj tragjedie. Kështu që të gjithë janë të mirë kuptuar, edhe të falur, që të harrojnë 26 nëndorin, që t'i harrojnë 51 viktima, që t'i harrojnë 1000 plagosur, ne jo, me asnjë çmim. Le të qohen gjithë ndërtuesit e Shqipërisë bëhen bashkë, edhe le të armiqësohen me ne dhe le të bëjnë çfarë duan. Nuk kanë për të pasur më asnjë fleksibilitet dhe nuk duhet të kenë më asnjë fleksibilitet dhe nuk do kenë. Nga kjo shumicë qeverisë dhe shpresoj edhe nga tjerët që janë këtu, sepse kjo nuk ka të bëjë me politikën majtas djathtas. Kjo ka të bëjë me diçka fare elementare për integritetin e shtetit. Prandaj e mora fjalën për ta bërë të qartë për publikun që masat tona ligjore lidhur me çfarë duhet ta pasojë si mësim për të ardhmen 26 nëntorin nuk ndalen
tek ky ligj që po miratojmë sot, që është i nevojshëm dhe që ka shumë element që ishin të munguar në legjislacion. Dhe që është i kot në rast se ne nuk e plotësojmë me masat penale për të gjithë zinxhirin e ndërtimit. Dhe në rast se ne nuk e vendosim mirë e mirë me vot këtu dhe me vull në fletorën e legjislacionit shqiptar, që çdo godin për cilën merret leje ndërtimi dhe kur leja e ndërtimit shkelet, shëmbet ose sekuestrohet. Nuk mund ta gëzojë ai që e ka ndërtuar. Dhe pa diskutim, pastaj sanksionet për ndërtimet individuale pa leje nuk diskutohet.